Muzeumet që funksionojnë në qytetin e Gjirokastrës janë ndër pikat e forta për zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, ndërsa edhe në këtë periudhë mirpresin turistët e vjeshtës. Prej një muaji guidës turistike të muzeumeve të Kalas dhe Muzeu të Luftës së Ftohtë janë bashkuar edhe Muzeu Etnografik dhe Muzeu Kadare. Investimet e zbatuara në dy muzet e fundit për rijetëzimin e tyre kanë bërë që të ofrojnë standardet e duhura për vizitorët vendasë të huaj. Krahas vlerave turistike, muzeumet që funksionojnë në qytetin e Gurt janë edhe qendra të përkujdesjes dhe promovimit për vlerat e trashëgimisë historike dhe kulturore. Muzeu i Armëve, Etnografik e të tjerë tashmë janë shndruar në marka të njohura për muzeumet, jo vetëm në rang kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Prej janari deri në fund të muajit tetor, qyteti Gjirokastrës, pra katër muzeumet që funksionojnë në Gjirokastër, sepse tashmë hartës së muzeumeve janë shtuar edhe dy muzeume të reja, siç është Muzeu Ismail Kadare, pra banesa e lindjes së shkrimtarit Ismail Kadare dhe Muzeu Etnografik, pra të katër muzeume, duke përfshirë Muzeun e Armëve në Kala dhe Tunelin e Luftës së Ftohtë, janë vizituar nga rreth 17,000 vizitor vendasë të huaj. Kuptohet që numri më i madh i turistëve të pranishëm në muze janë të huaj, por nuk mungojnë edhe vizitorët vendasë, aq më tepër dhe banorët e zonës së Gjirokastrës, grupe nxënësish të rinj, të cilët kërkojnë krahas vlerave turistike të informohen edhe për historinë e qytetit, për zhvillimet e ndryshme sociale ekonomike në vite. Pra, hartës së dy muzeumeve që kanë ekzistuar në vite, tashmë janë shtuar edhe dy muzeume të rinj, çfarë tek sova dhe më lart, duke i dhënë një natyrshmëri dhe një hartë plot, një guri të plot vizitueshmërisë në qytetin e Gjirokastrës, pra vlerave turistike, banesave karakteristike, vlerave natyrore të qytetit të Gjirokastrës, pjesë e suksesshme e këtij sezoni turistik, mund themi e gjithë këtij viti turistik. Kanë qenë edhe muzet që funksionojnë në qytet. Dhe mendojnë që edhe gjatë vitit të ardhshëm me mbështetjen e bashkisë dhe të donacioneve të ndryshme, shpresojmë që në Muzeun e Kalas të kryen ndërhyrje mirëmbajtëse për ta vendosur në shërbim të vizitorëve dhe për të siguruar standarde bashkëkohore për zhvillimin e turizmit. Përgjatë këtij viti rreth 17,000 turistë vendasë të huaj kanë vizituar muzeumet që funksionojnë në qytetin e Gjirokastrës, sipas shifrave të marra nga Bashkia e Gjirokastrës. Ndërsa ky numër është më i lartë krahasuar me vitin e kaluar.